Kreu i PD-s Ali Berisha gjatë fjalimit të mbajtur në protestën e djeshme është ndalur sërish tek dokumentet e publikuara nga Gëzmend Bardhi, që implikojnë Olsi Ramon, vllajin e kryeministrit Edi Rama, tek laboratori i kokainës në Cibrak. Berisha denoncoi se Olsi Rama kishte udhëtuar të paktën 18 herë në një nga makinat e trafikut të kokainës, të hetuar edhe arrestuar me urdhër nga drejtësia gjermane. Sipas Berishës, mbrëm për herë të parë Edi Rama dhe Olsi Rama pranuan autorsinë e krimit të madh të Cibrakës, sepse Gëzmend Bardhi i nxori dosjen. Lideri demokrat tha se ata deklaruan në studio me një fletë rufe se Olsi vërtet është shoqëruar me ndonjë prej tyre. Vërtet ka udhëtuar me makinën e tyre, por nuk ka lidhje me ta. Paçka se Olsi bënte mbledhje në apartamentet e fsheta të grupit. Kreu i PD-s u shpreh se vlera e kokainës së Cibrakës për llogaritë i rreth 300 milion euro dhe se sasi të tilla nuk lëvizin kur pa garancinë madhore politike. Berisha ju drejtua me një apel gazetarve që të mos bëhen instrumente të mashtrimit, ndërsa theksoi se mediat e mëdha censuruan dosjen Rama të Cibrakës.